Kjo nxënëse e klasës së 10 në shkollën e mesme teknike Nexhmeddin Nixha në Gjakov, gjatë ejtës në hyrje të këtij objekti, pa një simbol që kishte të bënte me veshjen e saj. Aty ishte një shenjë që paralajmëronte atë se nuk i lejohet të bartë shamin brenda shkollës, krahas simboleve që ndalonin përdorimin e armës e duhanpirjes. E kur reagimet e kritikat u drejtuan tek udhëhecësia e këtij institucioni arsimor, babai i kësaj vajze Armen Drexha nuk e lë në faj kryesinë e shkollës. Ke kuptu diçka, është teknike ose është një gabim. A përket vajzës teme, pesë e umër gjithru dhe që tash për moment, s'ka pot asin problem, as për ndales, as një sanë. Por një gjë e til po konsideruat e pa pranueshme nga një prind tjetër. Nëse Kosovën kemi shpallë shtetë demokratik, atëherë du me ditë qëfar kuptimi ka këtu demokracia? Qëfar kuptimi ka demokracia? Pse të ndalohet? Ku i pëngon pamja një vajzë ose kur do qëf një femë, pse ka shamin korko, veç është bukuri estetike. E këtë si gabim teknik të shkollës po e sheh edhe një mësimdhënës në këtë shkollë. Çështja për dalim për armë, se ajo vetë ka qenë gabim teknik, pasi se nuk u bëmë në cilën sa këto. Ndërkohë e para këtij institucioni nuk pranoi të flas para kamerës. Unë jam deklaru, faleminderit shumë. Por ajo thatë ju referohen rregullores të cilën ju a kishte dërguar stafi të shkollës e ku nuk ndalohej bartja e shamis. Duke marë parasysh edhe shumë raste që pohas edhe personalisht që nxënësit brenda shkollës shihen me veshje ekstravagante dhe me grim të tepruar, kërkojnë nga kujdestarët e klasëve që të përcjellin mesazhin tek nxënësit dhe prindërit që të veprojnë në bazë të legjislacionit në fuqi, të nxënësit me veshje të tillë dhe me grim nuk lejohen të hyjnë në shkollë, ashtu siç ka ndodhur edhe në të kaluarën. Ndërsa drejtoresha arsimit në Gjakov, Veranda Kumnova Buçi, thot se do të merren masat e duhura lidhur me rastin. Si mbikëqyrëse drejt për drejt dhe bazuar në ligjin 06-114 për zyrtarët publik, pas mbledhjes së fakteve dhe provave, do të marrë masat disiplinore ashtu si që i parashë e ky ligj. E gjithë ky rast bëri buj pas reagimeve të shumta përfshirë edhe nga deputetët të Kuvendit të Kosovës. Pas kësaj është larguar edhe simboli i cilësuar problematik nga kjo shkollë.